Analisti i njohur Nexhmedin Spahiu ka thënë në emisionin Pressing se nëse jo Vjosa Osmanin, atëherë Albin Kurti ka edhe variante rezervë për postin e presidentit këtë herë, duke përmendur edhe emrin e Murat Jasharit, por ai tha se për të marrë aprovimin nga SBA-ja për të bërë president, Murat Jashari duhet të heqë dorë nga flamuri kuqezi që e ka të varlvitur në prekaz dhe të kalojë në flamurin e Kosovës. Albini ka edhe variante rezervë, e ka për shembull Murat Jasharin, mirë po Murati për me u zgjedh president duhet me marrë një leje amerikane, siç e ka marrë Albin Kurti para se me u bë kryeministër. Kushti që e ka pas Albin Kurti nga kuqezi me kalu në verdh e kaltër, edhe Murat Jashari për me u bë president duhet me kalu verdh e kaltërt, jo në varreza të kryeheronjve të Kosovës, të valoj flamuri i Shqipërisë, por ai i Kosovës, tha Spahiu. Kujtojmë se në vitin 2021 për postin e presidentit qarkulloi edhe emri i Murat Jasharit, i cili mori edhe mbështetjen e hapur të disa figurave të njohura të UÇK-s. Kryetari i komunës së Skënderajt dhe antari i kryesisë së PDK Sami Lushtaku aso kohë ka folur për postin e presidentit, duke vlerësuar figurën e Murat Jasharit. Sipas tij ka emra të shumë në Kosovë që mund ta mbajnë këtë pozitë. Unë mendoj që në Kosovë ka emra të respektueshëm sa të duash për president, tha fillimisht Lushtaku. Murat Jasharin e kisha përkrah me të dyja duart. Unë mendoj që është njeriu më i qelluar në këto momente që ai të jetë president në këtë kohë. S'kam asnjë dilemë, madje edhe në kryesi të partisë e kemi diskutuar këtë punë dhe këtu s'kemi hezitime, tha më tutje Lushtaku.